Te das für mich? Jo për shëndesin nga ndërtesa e Senatit të Kryet të Amerikës dhe duhet t'jo them një incident që më ndodhi kur arrita në Kombet e Bashkuara. Se unë vidot në Amerikë, jo si ca e sa. Nëjse, kur vajta në aeroport të bja check-inin, kur del që bje, duhet t'i check-out, që ti bje që po del, nuk po hyn, check-in është in. Input brenda, out, output jashtë, në me dhe që del jashtë. Nëjse që të dalë në tejmë, më dhe pyten, kush jeti zëtri? Jam kryetari i Partisë Demokratike, të Shqipërisë, i thashu. Në atë sekundë, se që më të më jemë shtilë një tufë me policë, më kapën për gjakete, për patimër, si guzon ti të vishë në Amerikë, më tha mua. Ti si kur jenë në grada, se vjenë zërë, o e dalë, i thashu. Nuk kam saliu, jam lulli, o budali, jam të këtë, këllëcitur një shejrë aty e kuja bëna ju, mirë o mirë, se i se mund. U ju njështë, shumë folo mirë, fartë, fartë, sa, edhe i ku.